Kur dëgjova kryeministrin, kuptova që ai është dorzu. Pra, Albin Kurti është i dorzuar. I ka qu durt. Ai si besonte as vet masave e politikave që i propozonte rezonte këtu. Dhe më jep përshtypjen se është si një kopshtar në luft e një luftotar në kopsht. Pra, kur gjërat janë qitë, merë zemër, si Luan, por në bëhet një kopshtar kur është gjithandej rrethuar me krizë. Pra, për te i paranojës që e kishte, se armisht pa dukshëm ju kam bë bashkë për ta rëzuar, e si që thash, më shpesh e përmendin rëzimi këta se soni, me ndone këtë gjë pak, ai listoj disa masa pa kuptuar vetë problemin me to. Pra foli për rritje për pakot të qmimeve, por nonën tjetër i ka 20% inflacionë.